Data 11 shkurt, Zanafilla, kapitulli 44. Jozefi i dha këtë urdhër kryeshërbëtorit të shtëpisë së tij. Mbushi trastat e këtyre njerëzve me aq ushqime sa mund të mbajnë dhe vëri paratë secilit në gryken e çdo traste. Përveç kësaj, vëre kupën time, kupën prej argjendi, në gryken e trastës së më të riut, bashkë me paratë e grurit të tij. Dhe ai bëri ashtu siç i tha Jozefi. Në mëngjes, sa u bë ditë, i nisen ata njerëz me gomeret e tyre. Sa po kishin dalë nga qyteti dhe nuk ishin akoma larg, kur Jozefi i tha kryeshërbëtorit të shtëpisë së tij: "Çohu, ndiqi ata njerëz dhe kur ti kesh arritur, thua ju atyre: pse shpërblyet të mirën me të keqe? A nuk është ajo kupa me të cilën pi zotëria im dhe që e përdor për të parathënë të ardhmen? Keni vepruar keq duke u sjellë kështu." Ai arriti ata dhe u tha këto fjalë. Atëherë ata ju përgjigjen: "Pse zotëria im na drejton fjalë si këto? Shërbyesit e tu duhet i shmangë një qëndrimi të tillë. Ja pra, ne të kemi rikthyer nga vendi i Kanaanit paratë që kishim gjetur në grykën e trastave tona. Si mund të vjedh një margjend ose flori nga shtëpia e zotërisë tënd? Ai prej shërbëtorëve të tu, të cilit do t'i gjendet kupa, të dënohet me vdekje. Edhe gjithashtu ne do të bëhemi skllëvër të zotërisë tënd." Ai tha: "Mirë pra, le të bëhet si thoni ju. Ai të cilit do t'i gjendet kupa, do të bëhet skllavi im dhe ju do të jeni të pafaj." Kështu se cili prej tyre nxitoi të ul për tokë trastën e vet dhe e hapi, dhe kryeshërbëtori i kontrolloi, duke filluar nga më i moshuari dhe duke mbaruar me më të riun. Dhe kupa u gjet në thesin e Benjaminit. Atëherë ata i shqyen rrobat e tyre, ringarkuan secili gomarin e vet dhe u kthyen në qytet. Juda dhe vëllezërit e tij arritën në shtëpinë e Jozefit që gjendej akoma aty, dhe u shtrin për tokë para tij. Dhe Jozefi u tha atyre: "Çfarë veprimi është ky që keni bërë? Nuk e dini që një njeri si unë është në gjendje të parathotë të ardhmen?" Juda u përgjigj: "Ç'do t'i themi zotërisë tim? Çfarë fjale do të përdorim ose si do të mund të shfaqsohemi? Perëndia ka rigjetur paudhësinë e shërbëtorëve të tu. Ja jemi skllëvër të zotërisë tim, si ne ashtu dhe ai në dorën e të cilit u gjet kupa." Por Jozefi tha: "Larg meje një veprim i tillë. Njeriu në dorën e të cilit u gjet kupa do të jetë skllavi im. Sa për ju, kthehuni në paqe tek ati juaj." Atëherë Juda ju afrua Jozefit dhe i tha: "Të lutem, zotëria im, lejoje shërbëtorin tënd që t'i thotë një fjalë zotërisë tim dhe mos u zemëro me shërbëtorin tënd, sepse ti je si faraoni." Zotëria im i pyeti shërbëtorët e tij duke thënë: "A keni ju baba apo vëlla?" Dhe ne ju përgjigjem zotërisë tim: "Kemi një baba që është plak me një bir të ri, që i ka lindur në pleqëri. I vëllai ka vdekur, kështu ai ka mbetur i vetmi biri i nënës së tij dhe jati e do." Atëherë ti u the shërbëtorëve të tu: "Sillmani këtu që të mund ta shoh me sytë e mi." Dhe ne i tham zotërisë tim: "Fëmia nuk mund ta lë atin e tij, sepse po të duhej ta linte, i ati do të vdiste." Por ti u the shërbëtorëve të tu: "Në rast se vëllai juaj më i ri nuk zbret bashkë me ju, ju nuk do ta shihni më fytyrën time." Kështu që kur u ngjitëm përsëri te shërbëtori yt, ati im, i treguam fjalët e zotërisë tim. Atëherë ati ynë na tha: "Kthehuni të na blini pak ushqime." Ne ju përgjigjem: "Nuk mund të zbresim atje poshtë. Do të zbresim vetëm në rast se vjen me ne vëllai ynë më i vogël, sepse nuk mund ta shohim fytyrën e atij njeriu, po të jetë se vëllai ynë më i vogël nuk është me ne." Dhe shërbëtori yt, ati ynë, na u përgjigj: "Ju e dini që gruaja ime më lindi 2 bij. Njëri prej tyre më la dhe unë i thash: me siguri ai është bërë copë çik dhe nuk e kam parë më qysh atëherë. Dhe po të ma hiqni edhe këtë dhe i ndodh në një fatkeqësi, ju do të kallni në varr pleqërinë time të dhimbshme. Kështu pra, kur të arritë shërbëtori yt, ati im, në qoftë se fëmia nuk është me ne, sepse jeta e tij është e lidhur me atë të fëmijës, do të ndodhë që sa të shohë që fëmia nuk është me ne, ai ka për të vdekur, dhe shërbëtorët e tu do ta kenë kallur në varr pleqërinë e shërbëtorit tënd, të atit ton. Tani me qenë se shërbëtori yt është bërë dorëzan për fëmijën pranë atit tim dhe i ka thënë: në rast se nuk do ta rikthej do të jem përgjithënie fajtor ndaj atit tim, lejo pra tani që shërbëtori yt të mbetet skllav i zotërisë tim në vend të fëmijës dhe që fëmia të kthehet me vëllezërit e tij. Sepse si mund të rikthehem tek ati im në qoftë se fëmia nuk është me mua? Ah, mos e pafsha dhëmbjen që do ta pushtonte atin tim." Marku, kapitulli 14. Por 2 ditë më vonë që Pashka dhe festa e të ndormëve. Dhe kryepriftrin dhe skribët kërkonin mënyrën se si ta kapnin Jezusin me dredhi dhe ta vrisnin.
por thonin, jo në fest, që të mos ndodhë një trazir nga populli. Dhe kur ai ishte në Betani, në shtëpinë e Simonit Lebroz, dhe ndërsa ishte në Truez, hyri një grua me një enë alabastri me vaj i arkëndshëm me nard të vërtet, shumë të kushtueshëm. Ajo e theu enën prej alabastri dhe ja derdhi vajin mbi krye. Dhe ishin disa që u indinjuan në veten e tyre dhe thanë, përse të humbas ky vaj i arkëndshëm, sepse ky vaj mund të shitej për më shumë se 300 denar, dhe këto t'u jepeshin të varfërve, dhe ishin të indinjuar ndaj saj. Por Jezusi tha, lëreni të qetë, pse shqetësoni? Ajo kreu një vepër të mirë ndaj meje, sepse të varfrit i keni gjithmonë me vete, dhe kur të doni mund të bëni mirë, por mua nuk më keni gjithmonë. Ajo bëri atë që mundi, vajosi para kohet trupin tim për varrim, por po ju them në të vërtetë se në të gjithë botën, kudo që do të predikohet ky ungjill, do të tregojnë edhe atë që ajo bëri në përkujtim të saj. Atëherë Juda Iskarioti, një nga të 12-tët, shkoi te kryepriftrind që t'u dorëzonte Jezusin. Dhe ata kur e dëgjuan u gëzuan dhe i premtuan se do t'i jepnin para. Kështu ai kërkonte rastin e përshtatshëm për ta tradhtuar. Tani në ditën e parë të festës së të ndormëve, kur flijohej Pashka, dishepujt e vet i thanë, ku do ti të shkojmë dhe të përgatisim për ta ngrënë Pashkën? Atëherë ai dërgoi 2 nga dishepujt e vet duke u thënë, shkoni në qytet dhe atje do të takoni një njeri që mbart një shtam plot me ujë. Ndiqeni atë. Dhe atje ku ai do të hyjë, i thoni të Zotit të shtëpisë. Mësuesi thot, ku është dhoma ku mund të hap Pashkën me dishepujt e mi? Atëherë ai do t'ju tregoj lart një sallë të madhe, të shtruar dhe gati. Aty përgatitni për ne. Dhe dishepujt e tij shkuan. Erdhën në qytet dhe e gjetën ashtu siç ai u kishte thënë, dhe përgatitën Pashkën. Kur u bë darkë, ai erdhi me të 12-tët. Dhe kur po rrinin në Truez dhe po hanin, Jezusi tha, ju them në të vërtetë se njëri për jush që po ha me mua, do të më tradhtoj. Atëherë ata filluan të trishtohen dhe t'i thoshin njëri pas tjetrit, mos jam unë, dhe një tjetër tha, mos jam unë, dhe ai duke u përgjigjur u tha atyre, është një nga të 12-tët që po ngjyen me mua në çanak. Po, biri i njeriut po shkon, ashtu siç është shkruar për të, por mira i njeri me anë të cilit tradhtohet biri i njeriut. Do të ishte më mirë për atë njeri të mos kishte lindur kurrë. Dhe ndërsa ata po hanin, Jezusi mori bukë, e bekoi, e theu dhe u dha atyre duke thënë, merrni, hani, ky është trupi im. Pastaj mori kupën, falenderoi, u dha atyre dhe të gjithë pinë prej saj. Atëherë u tha, ky është gjaku im, gjaku i beslidhjes së re që derdhet për shumë veta. Në të vërtetë, unë po ju them se nuk do të pi më prej frutit të hardhisë deri në atë ditë kur do ta pi të ri në mbretërinë e Perëndisë. Dhe mbasi këndua një himn, dolën për në malin e ullinjve. Dhe Jezusi u tha atyre, ju të gjithë do të skandalizoheni me mua sonte, sepse është shkruar, do ta godas bariun dhe delet do të shpërndahen, por mbasi të ringjallem, unë do të shkoj përpara jush në Galile. Por Pietri i tha, edhe sikur të gjithë të tjerë të skandalizohen me ty, unë nuk do të skandalizohem. Dhe Jezusi i tha, unë po të them në të vërtetë se sot, pikrisht në këtë natë, para se gjeli të këndoj 2 herë, ti do të më mohosh 3 herë. Por ai duke ngulur këmbë më tepër thoshte, edhe sikur të më duhet të vdes me ty, nuk do të mohoj kurrë. Të njëjtën gjë thoshin edhe gjithë të tjerët. Pastaj ata arritën në një vend që quhej Gjetsemani, dhe ai u tha dishepujve të vet, uluni këtu derisa unë të jem lutur. Dhe mori me vete Pietrin, Jakobin dhe Gjonin, dhe filloi ta zër frika dhe ankthi, dhe u tha atyre, shpirti im është thellësisht i trishtuar deri në vdekje. Qëndroni këtu dhe rini zgjuar. Dhe si shkoi pak përpara, ra përmbys për tokë dhe lutej që po të ishte e mundur të largohej prej tij ajo orë, dhe tha, Aba, Atë, çdo gjë për ty është e mundur. Largoje prej meje këtë kup, por jo ato që dua unë, por ato që do ti. Pastaj u kthye mbrapa, i gjeti duke fjetur dhe i tha Pietrit, Simon, po fle? S'ke qenë i Zotit të rish zgjuar një orë të vetme? Rini zgjuar dhe lutuni që të mos hyni në tundim. Sigurisht fryma është e gatshme, por mishi është i dobët. U largua përsëri dhe u lut duke thënë të njëjtat fjalë. Kur u kthye i gjeti përsëri në gjumë, sepse sytë e tyre ishin rënduar dhe ata nuk dinin çfarë t'i përgjigjeshin. Së fundmi, kthehet për të tretën herë dhe u thot atyre, flini tani dhe pushoni. Mjaft, erdhi ora. Ja, biri i njeriut po dorëzohet në duart e mëkatarëve.
Qohuni të shkojmë. Ja, ai që po më tradhton është afër. Dhe në ato çast, ndërsa ai ende po fliste, erdhi Juda, një nga të 12-tët, dhe me të një turmë e madhe me shpata e shkopinj, dërguar nga kryepriftrind, nga skribët dhe nga pleqt. Dhe ai që po e tradhtonte u kishte dhënë atyre një shenjë duke thënë: "Kjo do të puth, ai është, kapini dhe çojeni të siguruar." Dhe si arriti, u afrua me njëherë tek ai dhe tha: "Rabi, Rabi," dhe e puthi. Atëherë ata vun dorë mbi të dhe e arrestuan. Dhe një nga të pranishmit nxori shpatën, i ra shërbëtorit të kryepriftit dhe ja preu veshin. Atëherë Jezusi duke ju përgjigjur tha: "Pas keni ardhur me shpata e me shkopin të më kapni sikur të isha një kusar? Për ditë isha midis jush në tempull duke dhënë mësim dhe ju nuk më arrestuat, por kjo po ndodh që të përmbushen shkrimet." Atëherë të gjithë e lanë dhe ikën. Dhe një far djaloshi që kishte mbështjell trupin e zhveshur me një qarqaf liri, po e ndiqte dhe të rinte kapën. Por ai e lëshoi qarqafin prej liri dhe iku nga ata lakuriq. Atëherë ata e quan Jezusin te kryeprifti dhe u mblodhen tek ai të gjithë kryepriftrind, pleqt dhe skribët. Dhe Pietri e ndoqi nga larg deri brenda në oborrin e kryepriftit dhe ul atje bashkë me rojtarët dhe ngrohej afër zjarrit. Dhe kryepriftrind dhe gjithë Sinedri kërkuan dëshmi kundër Jezusit për ta vrarë, por nuk po gjenin, sepse shumë veta jepnin dëshmi të rreme kundër tij, por dëshmitë e tyre nuk përputheshin. Atëherë disa u ngritën dhe dhanë dëshmi të rreme kundër tij duke thënë: "Ne e kemi dëgjuar se ka thënë: Unë do ta prish këtë tempull të bërë me dorë dhe brenda 3 ditësh do të ndërtoj një tjetër jo të bërë me dorë." Por as mbi këtë dëshmia e tyre nuk përputhej. Atëherë kryeprifti u ngrit në mes të kuvendit dhe e pyeti Jezusin duke thënë: "Nuk përgjigjesh fare? Çfarë po dëshmojnë këta kundër teje?" Por ai heshti dhe nuk u përgjigj fare. Përsëri kryeprifti e pyeti dhe i tha: "A je ti Krishti, biri i të bekuarit?" Dhe Jezusi tha: "Unë jam, dhe ju do ta shihni Birin e Njeriut të ulur në të djathtë të pushtetit dhe duke ardhur me re të qiellit." Atëherë kryeprifti duke i shqyer rrobat e tij tha: "Ç'nevojë kemi më për dëshmitar? Ju e dëgjuat blasfemin, ç'ju duket?" Dhe të gjithë gjykuan se ai ishte fajtor për vdekje. Dhe disa filluan ta përshtyjnë, t'i ambulojnë fytyrën, ta qellojnë me shumë plaka dhe t'i thonë: "Profetizo!" Dhe rojtarët e godisnin me pëllëmët e duarve. Ndërsa Pietri ishte poshtë në obor, erdhi një nga shërbëtorët e kryepriftit. Dhe kur pa Pietrin që po ngrohej, e vështroi me kujdes dhe tha: "Edhe ti ishe me Jezusin Nazarenas." Por ai e mohoi duke thënë: "Nuk e di, as nuk marr vesh se ç'po thua." Pastaj doli jashtë në hyrje të oborrit dhe gjeli këndoi. Dhe shërbëtorja duke e parë përsëri filloi të flasë të pranishmeve: "Ky është nga ata." Por ai përsëri e mohoi. Dhe pak më vonë të pranishmit i thanë përsëri Pietrit: "Me të vërtetë ti je një nga ata, se ti je Galileas dhe e folura jote ngjan." Por ai nisi të mallkojë dhe të betohet: "Unë nuk e njoh atë njeri për të cilin po flisni." Dhe gjeli këndoi për të dytën herë. Atëherë Pietrit ju kujtua fjala që Jezusi i kishte thënë: "Përpara se gjeli të këndojë 2 herë, ti do të më mohosh 3 herë." Dhe duke e menduar këtë, qau. Jobi, kapitulli 10. Jam neveritur nga jeta ime. Do të shfryj lirisht vajtimin tim, duke folur në trishtimin e shpirtit tim. Do t'i them Perëndis: "Mos më dëno. Bëm të ditur pse grindesh me mua. A të duket mirë të shtypësh, të përçmosh veprën e duarve të tua dhe të tregohesh në favor të qëllimeve të njerëzve të këqij? A ke sy prej mishi, apo shikon edhe ti si shikon njeriu? A janë vallë ditët e tua si ditët e një të vdekshmi, vitet e tua si ditët e një njeriu, sepse ti duhet të hetosh lidhur me fajin tim dhe të kërkosh mëkatin tim, megjithse e di që nuk jam fajtor dhe që nuk ka njeri që mund të më çlirojë nga dora jote. Duart e tua më kanë bërë dhe më kanë dhënë trajt, por tani ti kërkon të më zhdukësh. Mbaj mend, të lutem, që më ke modeluar si argjila dhe do të më bësh të kthehem në pluhur. A nuk më ke derdhur vallë si qumështi dhe më ke piksur si djathi? Ti më ke veshur me lëkurë dhe me mish, më ke thurur me kocka dhe me nerva, më ke dhënë jetë dhe dashamirësi, dhe providenca jote është kujdesur për frymën time, por këto gjëra i fshije në zemrën tënde. Tani unë e di që ti mendoje një gjë të tillë. Në qoftë se më katoj ti më ndjek me sy dhe nuk më lë të pandërshkuar për fajin tim, në qoftë se jam i keq, mirë unë. Edhe sikur të jemi drejt, nuk do të guxoja të ngrija kokën, i ngopur si që jam nga poshtërsia dhe duke parë mjerimin tim. Në rast se ngre kryet, ti më ndjek si luani, duke kryer përsëri mrekulli kundër meje. Ti për të rinë dëshmitarët kundër meje, e shton zemërimin tënd kundër meje dhe trupa gjithnjë të reja më sulmojnë. Pse pra më nxorre nga barku? Të kisha vdekur pa më parë sy njeriu. Do të kisha qenë sikur të mos kisha ekzistuar kurrë, i mbartur nga barku në varr.
A nuk janë vallë të pakta ditët e mia? Jepi fund pra lërmë të qetë që të mund të mbledh pak veten, para se të shkoj për të mos u kthyer më drejt vendit të errësirës dhe të hijes së vdekjes, të vendit të territ dhe të errësirës së madhe të hijes së vdekjes, ku ka vetëm pështjellim, ku madje edhe drita është si errësira. Romakëve, kapitulli 14. Pranojeni atë që është i dobët në besim, pa i shortuar për mendimet. Njëri beson se mund të hajë gjithçka, tjetri duke qenë i dobët, ha barishte. Ai që ha, të mos e përbuzë atë që nuk ha, dhe ai që nuk ha të mos gjykojë atë që ha, sepse Perëndia e ka pranuar. Kush je ti që gjykon shërbëtorin e tjetrit? A qëndron ose rrëzohet, është punë e të Zotit. Por ai do të qëndrojë sepse Perëndia është i fuqishëm ta bëjë atë të qëndrojë. Njëri ja çmon një ditë më shumë se tjetrën, tjetri i çmon të gjitha ditët një lloj. Gjithë secili të jetë plotësisht i bindur në mendjen e vet. Ai që e çmon ditën, për Zotin e çmon. Ai që nuk e çmon ditën, për Zotin nuk e çmon. Kush ha, për Zotin ha, sepse i falet nderit Perëndis. Dhe kush nuk ha, për Zotin nuk ha, dhe i falet nderit Perëndis. Sepse asnjë nga ne nuk jeton për veten e tij dhe askush nuk vdes për veten e tij. Sepse edhe nëse jetojmë për Zotin, edhe nëse vdesim për Zotin. Pra edhe nëse jetojmë ose vdesim, të Zotit jemi. Sepse për këtë edhe vdiq Krishti dhe u ngjall e u kthye në jetë. Që të zotëroj edhe mbi të vdekurit, edhe mbi të gjallët. Por ti përse i gjykon vëllain tënd? Ose edhe ti përse përbuz vëllain tënd? Sepse të gjithë do të paraqitemi para fronit të gjykatës së Krishtit. Sepse është shkruar: Rroj unë, thot Zoti, se çdo gjuhë do të ulet para meje, dhe çdo gjuhë do ta përlëvdoj Perëndin. Kështu pra, secili nga ne do të jap llogari Perëndis për veten e vet. Prandaj të mos e gjykojmë më njëri tjetrin, por më tepër gjykoni këtë. Mos i vini gur pengese ose skandal vëllajt. E di dhe jam i bindur në Zotin Jezus se asgjë nuk është e ndyrë në vetvete. Por për atë që çmon se diçka është e ndyrë, për atë është e ndyrë. Por nëse vëllai ju trishtohet për shkak të një ushqimi, ti nuk ecën më sipas dashurisë. Mos e bëj atë të humbas me ushqimin tënd, atë për të cilin Krishti vdiq. Le të mos shrahet pra e mira juaj, sepse mbretëria e Perëndis nuk është të ngrënët dhe të pirët, por drejtësi dhe paqe dhe gëzim në frymën e shenjtë. Sepse ai që i shërben Krishtit në këto, është i pëlqyer nga Perëndia dhe i miratuar nga njerëzit. Le të ndjekim pra ato që ndihmojnë për paqen dhe për ndërtimin e njëri tjetrit. Mos e prish veprën e Perëndis për ushqimin. Vërtet, të gjitha janë të pastra, por është keq për njeriu që ha me pengesë. Është mirë që njeriu të mos hajë mish, as të mos pi verë, as të mos bëj gjë që mund ta çojë vëllain tënd të pengohet, ose të skandalizohet ose të dobësohet. Ti a ke besim? Kije për veten tënde, por para Perëndis. Luma ai që nuk dënon veten e tij në ato që miraton, por ai që dyshon kur ha është i dënuar, sepse nuk ha me besim, dhe gjithçka që nuk bëhet me besim është mëkat.